Komisioni Qendror i Zgjedhjeve ka vendosur unanimisht të mos i heqë mandatin deputetit Tom Doshi, duke rrëzuar kërkesën e prokurorisë përgjithshme, si dhe do ta lejojë atë të rikandidojë në 25 qershor. Pas referimit të avokatit mbrojtës të Doshit, Komisioni Qendror i Zgjedhjeve u tërhoqë për të dalë në një vendim unanim. KQZ vendosi me vot unanime të votojë kundër vendimit për të shpallë pavleshëm përfundimin e parakohshëm të mandatit të deputetit Kuvendit të Republikës Shqipërisë, zotit Tom Doshi. Ky vendim hyn në fuqi më njëherë. Kundër këtij vendimi mund bëhet takim brenda 45 ditëve në gjykatën administrative të shkallës Parë Tiranë. Po ashtu, KQZ ka miratuar datën 26 maj si afatin e fundit për regjistrimin e kandidatëve për zgjedhjet e 25 qershorit për kryetar të bashkisë së Kavajës. Ky vendim nuk kaloi pa debate, ndonse në fund u miratua me 6 vota. Partitë politike duhet të paraqesin kërkesën për regjistrim si subjekte zgjedhore për zgjedhjet e pjesme për kryetarin e bashkisë së Kavajës që do të zhvillohen me datën 25 qershor 2017, jo më vonë se data 26 maj 2017. Kush është dakord? 6 vota pra. Kreu i ri i KQZ-s Kelmend Zguri drejtoi për herë të parë mbledhjen e këtij institucioni pas marrëveshjes politike me SPALV-ve, ndërsa u vure mungesa e ish-kryetarit Denar Biba, i cili tashmë do të jetë një antar i thjeshtë.